Po ti po kujto kish me da këtu i fole para me das poshtë familjen me ti shi. Profesor. Ah! Ja, profesor. Po urna. E ka profesor. E ke profesor edhe? Një lonë që më ka qitë, tash po du më hinë provim për bo leqe. A veqe do në me marë tashi. A dhe. Se profesore ke paste? Profesore këm posë. Po shihet. Por gjonë me mu pak, shure. Tash, shka kam për dhe t'yre profesor? Një tregim popullor. Tregim popullor. Vesh, me kënu më së më shtinë. Edhe me kënu. A do t'yre kënu? O, pak, ka në mësionë e pasha fakt. Ua, birë, u! Ua, birë, paja, paja! E që ta bagu një kofë, histu. Rridrej, kam ashtu. Drej. Naim, urna, ta që kam edhe analizë politike pak, jo i sërgjim për përbërë. Oho, na u ba analizë politikë. Po pra, shkujmë. A shkujmë profesor, a e gati? Lut na gati. Shkujmë. Profesor, që kjo është qeveria? Ta zonë. Që kjo teritori Kosovës? Krejta. Krejt teritori Kosovës. Nese, që kjo, që të nuk është jetë do kuna, po jarë si mund vëzhgimi këtë njësëve, është shumë i pa drejtë. Vesh, këshyrin korupcion me vjedhë hajnia, këshyrin shka përbojnë grotë me burat vetë në vjetë qeqët. Pra, shuhen vetë gjërat qia, drejta pak i profesorit. Ta shpi, sëve shkojmë të huna. Nese këtu nuk funkcionon mirë, këtë hunë është të në kamas. A ke po që të dhejnë pishtike hunë kamas, vala filoni. Mune dhe mi që hunë. Huna nuk qëhet, pa jo urë në pichikojt. Jo, ha? Ja, ta është përshkojnë profesor pi hunës të vesht. Qeveria nuk o vesht, lovëzët. Së kur të kishë vesht, qeveria ja kishë një qitë popull të biskot që 12 vjetë, ja kur. Shkojnë profesor, goja është asitent e këtina këtu. Kje e purna, kje flet, nëse që të nuk funksionë mirë, që kje ka shkën e p***. Kje e purna, kje fletë, ha dhe jokin që kjo. Kush është ajo? Kjo popli. Kjo popli na im. Po, a? Ajo han? Po, po. Thamë se që kjo qeveria. Po? Që kjo teritori Kosovës. Po, ku është mjedisi Kosovës? Mjedisi Kosovës është ka zemë avunë. Qërë profesor, nëse që kje pjesë, nuk kujdeset për qitë pjesë, që të Buon të naum. Mos vet. Ta shpik tu i që kajmë të gishti. Qore kjus kom shirë kjus vret nëse i për një urnat pikonë. Qore fuk. Po nëse shkallohet kështë e pak, dhe me hinë politikë edhe më në që gishtin. Kjo është gjesht, lunë ka dush, nëse këtë vesh lunë, pak fak, pik t'i gisht, janë isi avë qak i tjetër. Si t'i pushtetja, që t'i votës janë imo për popë, dhe që unë shta, dhe t'i ashtë t'i tjetër nërmjet. O, si që. E, shkojmë tash të kjo pjesë na jem. Dhe vetë ako është mesin, maherë, ha? Që tash po fjasëm për mesin, po të mesin nuk uzoj me full, forë se tani po thurë ka lejme po fletë banal. Po për me zbut banalin, na këthej me komentojnë pikë sojone. Mire zbuta banalin. E zbuta, ha? Vishë edhe krimet në Kosovë për zbusin qitë mënyrë. Po, t'i komentojnë për kësa jone, se t'i këshin komentu për asa jone, Kosova si shorë dherën që gjendje. Vish parroj se që saj pjesje, ma shumë i vjen era sa saj pjesës për para. A, këni po, kur shka ishte mjeki, që kota ngu në liksin, që kota në lëdhimëtën.
Edhe profesor, mes me të konë që kemë të fërfullua, për dikë, ta krysh kënë mëti. Rish, mësë harën edhe një senë, se që ta shkatë hinë që të padojnë që të ty bënë koqore. Kjo mënët me qitë gojo, edhe të zherë edhe mjoltë. Po? Na, që të për ushqenë qeverin, që të për presë o mjoltën. Unë kështë atho, po, dhe të edhe vetë mu qumë ushqy qeverin, këtu e këtu me pritë mjoltën, se na vagona, me vagona, me shti qeverin, që të që kje mjoltë, që këmë na qitë kur. Ta shë mund me thoa profesori, nuk ta se zdejtë, se për përmenë këto e këto. Po, këto janë shumë sanet përbashka kanë. A di shka kanë përbashta? Për shemë, kësoj vjenera, kësoj vjenera. Po nëse i lojmë të dyja, tas një në skojerë. E, shka nuk kanë tash përbashka. Përbashka s'kanë për shemë, se këtu ko alam, këtu nuk ko alam. Shëqër zote që s'ko alam, këtu se me bëmë dhim dhomi, që shkanë me thonë jeri doktorët, që në zërma dhomi në sërë. Na ime e din, me bu më të hojë lomi, mi e kisë guzë me nëzjerë, të shka shpjeshtë një një kukër. Kur gjo so kukëra, profesor, me bu më të thosin ka të në shkoshtë një krypë, zharovë që. E, ta që janë të mëlaj me shkollë, tonë jetë një kushtojnë me investu këtu. Trunin. Vishë do këtë politika e tonë, trunin nuk e kanë kohë, pa e kanë kohë. Zë tonë jetë e luftojnë për karikë. A këni pa politikaj, si t'hy pushtet, trak veq unë gjë dhe zonë trunin për funit, tani mu një është të tonë. Këthev se të shkaj banoli. A këtheva peta? A shkaj banoli. A, mirë. Ta shti, këto janë dy shtyllat kërësore të shtetit tunë. Po, kjo është sovraniteti, jo, sovraniteti ekonomia. Nëse ta shqish përvjedhin politikaj, trang ekonomia bjen dëgojt. Njëk, sovraniteti së në rëhit, që e qëfar gjendje me të Kosova? Qka e nato? Ylla të Kosovës. A, ylla, ka. Tash, shka do të bëbona em? Po, qa do të bëbona? Do të bëbona shtet i furt, kap me ngritë Kosovën. Kosova hec, kom të veta, Paul, hec, sa hec. A, profesor? Edhe lekti pas ka pasë. Edhe lekti pas ka pasë. E, po mirë shumë. Opa!